Ngurt apo tregohet e ngurt më shumë se ç'duhet Bashkimi Evropian në këtë drejtim për sa i përket procesit të liberalizimit të vizave? Jo, dhe nëse flasim realisht, të më thënë, se cili bursthetas Europian, ku njëri u flet me ta për çështjen e liberalizimit të vizave, ndjen një disturbi. Është diçka e turpshme, është një absurditet dhe një banalitet. Është një lloj racizmi i paparë, domethënë që si ka ngjarë asnjë populli, asnjë shteti, domethënë. Kjo me çështjen e liberalizimit të vizave, domethënë, ka lënë çdo mas dhe e kuptoj emocionalitetin dhe reagimin e çdo shtetasi të Kosovës, po edhe shqiptar, përfshi, domethënë, edhe shqiptar kanë reaguar, edhe kryeministri i Shqipërisë, edhe politika e tjerë, bile bile edhe vetë zoti Vučić para disa kohësh thoshte që është në favor, sepse natyrisht i godet edhe serbet nga Kosova, të cilët po ashtu nuk mund të udhtojnë pa liberalizim vizave. Por, si që thash, kjo është realiteti dhe është vetëm një karot për katësisht shkop të cilin politika ndërkombëtare e ka, nuk mund ta thot askush, sepse askush nuk flet për këtë çështje, nëse më kuptoni drejt, nuk flet askush optasi për këtë çështje, por në fakt, nëse shohim prava kulisave, për çështje në fjalë, është i vetëmi arsyetim i mundshëm logjik që lidhet me filozofin e karotës dhe shkopit. Dhe është thellësisht e pa justifikueshme, por edhe pa durueshme kjo që nxjet me shtetasit e Kosovës, sidomos për faktin që është edhe e pa drejt, do më thënë, nëse shikon njeriu.